E jo, përshëndetje shqipe, jena rikëthy të një dare, sot jena me lu të një luj, është me maqina dhe me maru bazën, është me maru këtë bazë. Edhe tash, që doni mu mi pa maqinat e mija, qërë me makinën, i kam edhe 3 milion më kanë mit, se e bleva e i pota, s'di so por i pota, po e bleva qitë maqinë. Ju këto, po as këto, s'di ku met, cilën 4 milion, e këto edhe qëto, i këm pot një 100.000, po i mbledha që ato, edhe këto, edhe qëto shqipe. Kam edhe kjerë poshtë, i kam edhe këtu, ama, qërë në shqipe, qarë të poshtë. Tash, po jina po qyrëm, ato na i ka poshtë, na është ato. Po pastra qërë, BMW-ja, edhe që tjerë një pirë 625 milion, Audi-a BMW, zdi, edhe që tjerë kam. Dit, qërëm, ama, që të e po ta e lash një motor më herët, e kam edhe një motor, që ku e kam motorin. Ama, po më pëlqen që të motor se e kisha mor, po problemi është që qatë tjerë, problemi është që s'po di që shnë thonë mu po më pëlqen që të motor, ama këto më le 438.000 euro. Miru pafshim, në është e qatë në i video tjetër, shimi, ju përshëndes, Zoti ju rujt krejtve, ditën e mirë.